Koriku mjaft i nxehtë është mjaft intensiv në portin e Durrësit. Aktiviteti përpunues në port vijon me ditë mjaft të ngarkuara pune. Vetëm gjatë ditës së sotme 5 anije tregtare janë në proces. Lajmin e ka shpërndar vetë autoriteti portual me anë të një njoftimi në rrjetet sociale. Nga veprimtaria përpunuese në autoritetin portual të Durrës sot, ku 5 anije tregtare me rreth 13.200 tonë mallra dhe 560 njësime kontenier, 3 anije me 12.996 tonë mallra kanë qenë në përpunim deri mesditën e sotme, 2 anije me 1.170 tonë mallra dhe 560 njësi janë në pritje për orët në vijim, bën me dije autoriteti portual.